me opozitën për çfarë do lloj raporti ndërkombëtar, e padyshim që nuk mund të ishte ndryshe edhe për raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Ajo që më habit gjithsesi është se shoh që të komentojnë raportin shumë nga ata opozitarë që deri dje në fakt nuk kanë lënë gjë pa thënë kundër Departamentit Amerikan të Shtetit, sekretarit të Shtetit, kur shpalli non grata Sali Berishën. Me një pjesë të madhe për jush, jo me ju veçanërisht. Për të mos përmendur pastaj se çfarë kanë nxjerrë nga goja një pjesë e madhe opozitarëve dhe për vetë ambasadoren amerikane. Dhe të shohësh sot opozitën non grata që denoncoi qeverinë bazuar tek një raport i atyre që i kanë shpallur non grata, besoj që është ilustrimi më i qartë i çoroditjes të kësaj opozite, por edhe aftësisë saj për të lexuar raporte. Natyrisht si qeveri na takon që ta lexojmë ndryshe këtë raport, sidomos për faktin që vjen nga lati ynë strategjik Shtetet e Bashkuara, në një moment kaq të rëndësishëm të marrëdhënieve tona, kur partneriteti ynë është duke u thelluar në çdo aspekt, çka padyshim do nën kuptonte edhe një dialog të hapur dhe të sinqert për performancën e Shqipërisë në fusha aq të rëndësishme sa të drejtat e njeriut apo sundimi i ligjit. Prandaj qeveria lexon me kujdes, lexon çdo vërejtje, çdo kritik, çdo sugjerim, çdo ide që vjen nga autoritetet ndërkombëtare edhe nga Departamenti Amerikan i Shtetit për të përmirësuar aspektet qeverisjes. Dhe për te citimit të pjesëshëm, aty vlerësohen përpjekjet e autoriteteve shqiptare për të luftuar korrupsionin, fenomen që në fakt nuk lindi me ardhjën e Partisë Socialiste në pushtet. Sa i takon luftës ndaj korrupsionit, veçanërisht në sistemin e drejtësisë, Departamenti Amerikan i Shtetit nxjerr ndukje rëndësinë që ka procesi i vettingut për të pastruar sistemin nga gjyqtarë dhe prokurorë që nuk justifikojnë pasurinë dhe në këtë pikë e vlerëson mbështetjen që qeveria jon ka dhënë për procesin e vettingut. Nuk po citoj pjesë nga raporti. Departamenti Amerikan i Shtetit vlerëson kontributin e qeverisë për të reformuar dhe ruajtur integritetin e trupës policisë shtetit, qoftë me shpalljen e masave kundër korrupsionit në rreth të policisë, qoftë me vettingun e zyrtarëve të policisë, qoftë me punën e bërë nga shërbimi i çështjeve të brendshme dhe ankesave në policinë e shtetit, me rastet e abuzimeve nga elemente dhe nga vetë brenda policisë shtetit. Nuk dua ta anashkaloj kritikat, sepse të thuash të drejtën, është kjo qeveri e para që ka kritika për punën e saj, sidomos kur vjen puna tek lufta kundër korrupsionit apo krimit organizuar, me cilën pavarësisht progresit të dukshëm, padyshim që nuk jemi të kënaqur. Jemi të vetëdijshëm për luftën që kemi ende për të bërë krah për krah partnerëve tanë strategjik, sidomos Shteteve të Bashkuara, që kanë luajtur një rol kaq i etik dhe kaq thelbësor në reformën drejtësi. Sepse mos haroni që kjo është një reformë që është bërë në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk kam pse u anumroj unë, se ju i dini më mirë se sa unë, se sa deklarata në mbështetje të punës kësaj qeverie për reformën drejtësi dhe arritjet e saj ka bërë edhe vetë ambasada amerikane apo ambasadori amerikane, dhe sa e sa zyrtarë të tjerë amerikanë. Aq sa i keni kritikuar edhe ju dhe i keni akuzuar për ta shtyquajturën mbështetjen ndaj qeverisë. Ashtu si kundër kanë pranuar njësoj, si ne, vështirësitë e reformës edhe faktin që një reformë kaq madhore që duhet adresoj problemet e akumuluara prej dekadash në shoqërinë shqiptare, sigurisht që do kohën e saj dhe nuk mund të bëj çuditëra. E në qofë se mbani mend këto, besoj mbani mend vrerin që keni vjell vetë në dhjetra deklarata kundër ambasadës, kundër ambasadores, sepse mbështeste reformën, qeverinë edhe punën e saj për të forcuar sundimin e ligjit. Ne i lexojmë me kujdes kritikat e miqve dhe partnerëve. Ne i vlerësojmë kritikat e miqve dhe partnerëve. Ndryshe nga ju që heri lani e heri shplani. Kështu e lexojmë edhe këtë raport si një vlerësim të vyer nga latët tan strategjik të curisë punës që kemi ende për të bërë në një proces ku jemi duke ecur bashk hap pas hapi. Dhe që do të vazhdojmë ta bëjmë me të gjithë mbështetjen dhe me të gjithë përkushtimin, jo se e kërkojnë partnerët ndërkombëtar, por sepse e kërkojnë qytetarët shqiptar,
që nuk meritojnë asgjë më pak se sa jemi duke bërë dhe që do të vazhdojmë të bëjmë, me detyrën dhe përgjegjësinë që kemi ndaj fëmijëve tanë pikëspari, që të jetojnë si europian këtu brenda kufive të vendit tonë. Faleminderit. Faleminderit.